Perëndesh e bukuris, ndalet koha për inizionin, mahnit ndjekësit me bikini, regjizorja e njohur, i vë flakën rjetit. Ajo është pa dyshim një nga personazhet më të komentuar për shkak të karierës, por edhe të paraqitjes së saj. Bëhet fjala për regjizoren e njohur Inizioni, e cila edhe pse vitet kalojnë mbetet në super form. Ajo është mjaft aktive në profilin e saj në Instagram, ku her pas here ndan me ndjekësit e saj foto ku shfaqet tepër elegante. Edhe së fundmi ajo ka pozuar me bikini të kuqe në plazh, ku patjetër ka marrë gjithë vëmendjen. Inis ka treguar edhe një herë se ka linja perfekte trupore që shumë vajza ja kanë zili. Perëndesh e bukurisë është një nga komplimentet e shumta që aktoria ka marrë në foto.